Po sepse gjuha urrëties nuk ka të bëjë vetëm me një komunitet, po ka të bëjë me një mungesë kulture, me një frustrim kulturor, me një mungesë në strategjitë të edukimit që duhet të fillojnë që nga bërthama e shoqërisë që është familja dhe pastaj të zgjerohen në institucione. Pra, bëj bashkë të gjithë këto faktor dhe ja ku është gjuha e dhunës, e urrëties, e diskriminimit që është e rrezikshme sepse ajo nxit pas më pas dhunën fizike. Por kjo ndodh për shumë pjesëtar të tjerë të shoqërisë, për ata që janë më pak të mbrojtur, për gratë, për fëmijët, për komunitetin LGBT. E thua shpesh, Zhaku, që Shqipëria është një vend maskilist. Honxho bonxho. Si ishte kjo? Honxho bonxho. Honxho bonxho, shumë e bukur kjo. Çfarë do të thonë kjo honxho bonxho? Ja, si që jemi ne, një vend ku ka njerëz që merren më shumë me llafe sesa me vepra.